Përshëndetje, unë jam Sami Hysaj nga Valbona, punoj si guid turistike. Në përmjes internetit, kam parë në faqen e Ministrisë Kulturës një sajt që thot të rego kulturën tënde. Dhe unë kam dëshirë që në përmes fotografimeve dhe pejsajëve që i kam shëtit dhe i kam fotografue, të regoj një pjesë dhe ti kaloj asaj në dispozicion që të paraqesin një diçka të bukurive të Valbonës dhe të traditave, një pjesë traditave dhe të kulturës. Biles, unë kam dëshirë që të ftoj edhe tjerë që t'jenë bashkëpunëtorë në këtë nismë, të tregojnë kulturat e vendeve të tyre, se shumë të besoj që janë të pëlqyeshme për gjithë se cilën për njështë.